Okay, if you're here this morning, I talked about how I went to Afghanistan in 1970. Sot në mëngjes, nëse ju e mbani mend, unë ndava me ju se si unë shkova në Afganistan në And I made 1997. an absolute mess of it. Edhe vërtet atje ishte një I rëmuj. was rebellious and disobedient. Dhe atje kishte rebelim dhe mosbindje. And I was so glad that my time in YWAM was over. Edhe në atë moment unë isha I lumtur që koha ime me trim me mision kishte mbaruar I atje. hated Afghanistan. Edhe vërtet e urreja Afganistanin. And I just wanted to go back to my home and eat the food I liked. Edhe thjesht doja që të shkoja pas në shtëpinë time dhe të haja ushqimin që pëlqeja prapë. And make money. Edhe të bëja ca lek. Because deep inside me, I knew God was saying, go back and do it again. Dhe kjo sepse thellë brenda meje, unë e dija që Zoti po më thoshte, shko prapë atje dhe bëj të njëjtën gjë që bëre. But don't be disobedient this time. Por këtë radhë mos I pabindur. So I had to go back to our school, and Reona was there, one of our speakers tonight. Kështu që unë vajta atje përsëri në shkollë dhe Reona që është këtu dhe forca ishte një nga forcët atje. And confess my rebellion. Edhe rrëfeva atë rebelimin tim. Say that we spent 30 days driving and we didn't see anybody come to Jesus. Edhe imagjinoni që ne shpenzuam 30 ditë duke ngarë makinën dhe duke ndarë ungjillin, po s'pam asnjë njeri që But të God kthehej tek was saying Zoti. to me and to my wife to be that we would go back. Por Perëndia po më thoshte mua dhe gruas time që ne duhet të ktheheshim pas atje përsëri. And there was a very brave lady in our school who was my wife's roommate. Edhe ishte një grua atje shumë e guximshme që në fakt ishte shoqja e dhomës së gruas time. And I tried her patience greatly Edhe unë mund të them që e provova shumë durimin e saj, because I was courting her roommate. sepse unë isha duke u dashuruar me shoqen e dhomës. And still she volunteered to go to Afghanistan with us. Dhe prapë se prapë ajo pranoi që të shkonte në Afganistan me ne. And a young lady from a youth group in London also heard about it and decided to go with us. Gjithashtu edhe një grua e re ose një vajzë e re nga Anglia dëgjoi për këtë gjë dhe vendosi të vinte And me their ne. maturity made up for the great deficit of maturity in my life. Edhe në fakt pikërisht pjekuria po dilte aty në shesh. Of course, they were both considerably older than I was. Edhe kuptohet që unë e konsideroja veten më të pjekur se sa unë isha. I don't think it's exactly true, but it's close to true. Kjo s'ishte saktë e vërtet, por shumë afër të vërtetës. But, you know, they are both just obedient to Jesus. Por e dini, ne thjesht u bindëm Jezusit. And here we are, Dhe ja ku jemi 47, këtu. 46 years later, 46 vjet më pas nga ajo kohë, and they're still walking with Jesus, dhe prap ata janë duke ecur me Jezusin, living rich lives. duke jetuar një jetë me bollëk me Perëndin. For those of you in DTS, Por ata nga ju që janë nga DTS-et, nga shkollat biblike, in some ways you get most discouraged after 6 to 9 months in this adventure of obeying Jesus. pas ere, pas 6 ose 9 muajsh, pasi marroni këtë shkollën 6 mujore, 9 mujore, ju filloni të dekurajoheni pak. Don't quit. Por mos u dorëzoni, Stick it out, por qëndroni fort, because it's a fantastic way to live. sepse është një mënyrë fantastike për të jetuar. And these two demonstrate that. Dhe për ta demonstruar këtë gjë, The Lord spoke to them 2 years later. Zoti ju foli përsëri këtij grupi 2 vjet më vonë They came to this country, dhe erdhën në këtë vend. and it was a scary adventure Dhe ishte një aventurë e frikshme, that inspired us all. dhe që në fakt edhe sot e kësaj dite na frymëzon So të I gjithëve. invite Reona Peterson Joly Pra dua të ftoj këtu Reona Peterson Joly and Evey Heckman, dhe Evey Heckman, who got us all praying for Albania, të cilat gjatë gjithë kohës janë lutur për Shqipërinë, and God has answered more than we ever asked or edhe thought. Perëndia u është përgjigjur më shumë Welcome. se sa na kemi kërkuar. Mirë se erdhën. Mike, you're going to go in the middle maybe. I'm going to cry, please. I can't see you, but I can sure hear you. Nuk mund të shikoj dot nga dritat, por prap mund t'i dëgjoj.
Let me begin by saying you are looking at two very ordinary women. Më lejoni të filloj duke thënë që ju jeni duke parë dy gra shumë të zakonshme. I hate spiders and Evey hates mice. Dhe mund të them që unë i kam shumë inat me rimangat edhe Evey ka shumë inat mint. We were not blessed with great courage as children and young adults. Edhe të themi të drejtën, ne nuk jemi të bekuara me aq shumë që të kemi aq shumë guxim, ashtu si fëmijë të vegjël janë. And in my lovely homeland of New Zealand, Edhe unë vi nga një tokë e këndshme si Zelanda e Re, a wonderful pastor from Bulgaria came. edhe që kisha një pastor të mrekullueshëm nga Bullgaria, He'd been years in prison for Jesus' sake. i cili ka qenë në burg për vite të tëra për hir të Krishtit. And he spoke very poor English, Ai fliste shumë pak anglisht, but he was his message. por mesazhi i tij ishte i fortë. And when he finished, he asked us three things. Edhe kur ai mbaronte predikimin e tij një herë, ai na kërkoi ne tre gjëra. Do you care enough to pray? A jeni aq të kujdesshëm? A është aq e rëndësishme për ju lutja? Do you care enough about Eastern Europe to give? A është aq e rëndësishme Europa lindore për ju sa të jepni? Do you care enough to go? A është aq e rëndësishme për ju sa ju të shkoni? I said that night to God, yes, I'm going to pray. I'm going to Dhe pray. unë i thash, e di, unë nuk do shkoj, po do lutem. And yes, Lord, I'm a teacher. I've got a good salary. I can give. Edhe pastaj thash, po Zot, unë jam një mësuese mirë, kështu që po unë mund të jap. But go? Por të shkoj, Go to Eastern Europe? të shkoj në Europën lindore? Oh, no, Lord. Jo, Zot. Within a few months, I was on a ship sailing from New Zealand to Europe. Edhe vetëm për pak muaj pas asaj isha në një anije duke lundruar nga Zelanda e Re për në Europë. To do the first ever school of evangelism in Lausanne. Për të bërë shkollën e parë, të isha studente në shkollën e parë të ungjillizimit në Lausanne të Zvicrës. And one of our teachers was a Dutchman called Brother Andrew. Edhe një nga mësuesit ton ishte një burr hollandes që quhej vëlla Andrew. He'd been into every Eastern European nation many times except Albania. Ai kishte qenë në çdo vend të Europës lindore shumë herë me përjashtim të Shqipërisë ku nuk ishte qenë asnjëherë. And when he finished at the end of the week, Dhe kur ai mbaroi javën e tij të mësimit në fund të javës, he said to the student body, ai tha gjithë grupit të studentëve, what are you going to do about Albania? çfarë do të bëni në lidhje me Shqipërinë? And there was silence. Edhe kishte qetësi, heshtje. That wasn't good enough for Brother Andrew. Mirë, po kjo nuk ishte mjaftueshme për vëlla Andryn. So he said, what are you going to do about Albania? Kështu që ai tha përsëri, çfarë do të bëni në lidhje me Shqipërinë? And one brave student said, what can we do, Andrew? Edhe një nga studentët që ishte më i guximshëm aty tha, po çfarë mund të bëjmë ne vëlla Andry? And Andrew said, pray. Dhe ai tha, lutuni. I was so disappointed. Edhe tham, këtë mund ta bëjmë. Ishte kollaj. I'd grown up hearing people saying that all the time. Edhe un kam dëgjuar njerëz që thonë këtë gjithkohës që mund të lutem. Just pray about it. Thjesht lutu për këtë gjë. But Andrew had something else to say. Mirë, po Andrew do kishte akoma diçka tjetër për të thënë tek ne. As you pray, God will show you the action that needs to follow your prayers. Ndërsa luteni, veprimet tuaja duhet të tregojnë dhe të dëshmojnë atë që ju luteni. So in Lausanne, we began to pray. Kështu që në Lausanne aty në bazë ne filluam të luteshim. And when we'd finished praying all the prayers we could think of, God took over. Edhe kur ne mbaruam së luturit të gjitha lutjet që ne mendonim ishin të mira për të bërë, atëherë Perëndia e mori në dorë situatën. And we learned to say, God, we don't know how to pray. Edhe arriti në pikën kur ne i tham, Zot, ne nuk dim më çfarë të lutemi, nuk But dim we've si të come lutemi. together tonight to pray for this land of Albania. Por na mëson ne Perëndi se si të lutemi dhe gjatë gjithë natës u lutëm për këtë tokë të Shqipërisë. God, speak in any way you want to. Edhe i tham, Zot, na fol në çdo lloj mënyre që ti dëshiron. Tell us what's on your heart for this nation. Na thuaj Perëndi, na trego çfarë është në zemrën tënde për këtë kombë. And one night, in the silence, I had a vision. Dhe një mbrëmje, në qetësi të plotë, në heshtje, pata një vizion. A vision is just God speaking visually. Edhe vizioni është thjesht Perëndia që flet në mënyrë vizionare. I saw four things. I saw four things. Pra, është shumë e thjeshtë. I saw myself. I recognized my own face. Pra, unë pash në veten time dhe njofa fytyrën time në atë vizion. The second thing was a lovely big bus that you'd go for a tour in. Dhe më pas, pash një autobus shumë të bukur që po shkonte për turizëm.
The third was a face of a woman older than myself. Dhe më pas fytyrën e një gruaje që ishte më e vjetër në moshë se unë. And the fourth thing was a little building. Dhe më pas gjëja tjetër që pash ishte një ndërtesë e vogël. And God said, you're going to go to Albania. Dhe Zoti më tha, ti do të shkosh në Shqipëri. You're going to go by bus. Edhe ti do të hipësh në këtë autobusin tim. Remember the face of the woman, she's mine, and I'll bring you to her. Mbaj mend fytyrën e gruas që pe, sepse ajo është e imja dhe unë do ta sill atë para teje. And I didn't understand the little building. Edhe unë nuk e kuptova atë pasaj atë ndërtesën e vogël atje. God speaks powerfully if we will listen. Por Perëndia flet fuqishëm nëse ti e dëgjon ata. Evey, how did you get involved? Ivi, si u përfshive ti në këtë gjë, në lidhje me Shqipërinë? I'm the other half. Unë jam gjysma tjetër, thot Ivi. As Lynn mentioned about Afghanistan, Ashtu si Lini përmendi në lidhje me Afganistanin, that was my first experience with Youth Mission. ajo ishte përvoja ime e parë me trinjt me një mision në 1979. Before that, God's love got hold of me in London when I was a nursing student. Mirë, po përpara kësaj në fakt kur unë isha në Londër që isha studente atje dhe në fakt isha infermiere, And I fell in love with Jesus and wanted to serve him the rest of my life. unë rash në dashuri me Jezusin dhe doja që ti shërbeja Jezusit për gjithë jetën time. And our youth group happened to go to a meeting that Lynn was speaking at, Edhe grupi i unit të rinjve shkoi në një takim ku Lin Green po fliste. and they needed a nurse for the team. Edhe ata kishin nevojë për një infermiere për skuadrën e tyre. So I quit my job Kështu që e lash punën time, and joined the team u bashkova me skuadrën, where we ministered to the world travelers, the hippies, edhe ne u bashkua me gjithë ata hipit, ata udhëtarët e rrugës. and we had a terrific team unity. We were 15 people who had driven from England to Afghanistan. Now, I can't do that today. Ne ishim 15 vjetar që udhëtuam me makinë, duke ngarë makinën nga Anglia në Afganistan. Sot nuk do ta bëja këtë gjë. But what impressed me with the team that was in Afghanistan Po ajo që mua më impresionoi ose më bëri përshtypje me skuadrën në Afganistan, was their passion for God and their ability to hear the voice of the Lord. ishte pasioni tyre për Perëndin dhe aftësia e tyre për të dëgjuar Zotin. That was a new concept in my Christian life. Ky ishte një koncept i ri për jetën time të krishtere. And they had been taught hearing the voice of the Lord in the schools of evangelism that they were Ata called kishin back then. mësuar të dëgjonin zërin e Perëndis në shkollën e ungjillizimit. There was even one girl who lost her contact lenses and prayed and God showed her where they were. Edhe ishte një vajzë për shembull që po lutej dhe nuk e dinim se ku ishte dhe Perëndia I tregoi rrugën. So I determined at that point that I wanted to go and attend a school at Youth of the Mission. Dhe në atë moment unë vendosa që unë do të shkoja dhe do të merrja pjesë në një shkollë të trimit me mision. And our next adventure, I was with Reona. We were in Ethiopia in an outreach. Edhe pas asaj në aventurën tjetër unë isha bashkë me Reonën në aventurën tjetër që ishte në Etiopi për praktik. And finally, the Munich Olympics, we were together. Edhe më në fund aty lojrat olimpike ishin. So God was knitting our hearts together as we had been on a team, and we were great friends. Dhe ndërsa ne ishim në të njëjtën skuadrë, Perëndia po lidhte zemrat tona së bashku dhe ne u bëm shoqe shumë të mira. And in our times of sharing, Reona had mentioned about the possibility that she was going to be coming here into Albania. Dhe në kohën tonë të mirësisë, Reona kishte ndarë për mundësinë që ajo mund të vinte pikërisht këtu në Shqipëri. And God spoke to my heart that I was going to be accompanying her. Edhe Perëndia I foli zemrës time që dhe unë do të shoqëroja atë në këtë But udhëtim. one problem, Mirë, po ishte një problem there were aty. no tour groups at the time. Nuk kishte grupe turistike në atë It was kohë. only in 1973 that Albutourist opened up 3 opportunities to come into Albania in a group. Ishte në vitin 1973 hera e parë kur agjencia turistike Albi Tourist hapi mundësinë vetëm për 3 udhëtime turistike në 3 grupe. So one of those groups, which was the most appealing to us out of the 3, Edhe was the Young Socialist group from Paris. Dhe një nga ato grupe që ishte u duk më të rëndësishme për ne, ishte grupi I të rinjve socialist nga Parisi. That was the better one of the 3. Edhe ai ishte më I miri nga ata të 3. So we made all the arrangements to travel with this tour group. You could only come in a group at the time. There just was no tourism in this country. Kështu që ne bëm gjithë ato punët para përgatitore në mënyrë që ne të vinim bashkë me këtë grup, sepse kjo ishte mënyra e vetme që ti mund të vije si turist, nuk So- ishte mënyrë tjetër. As we were gathered and we were being prayed for and being commissioned, Pasi ne ishim mbledhur atje në shkollën tonë dhe
ne u lutën njerëzit për ne dhe u dërguam prej tyre. we had a gentleman also from New Zealand. Some good things come out of New Zealand and butter. Kishim gjithashtu edhe një burr i cili ishte shumë gentil me ne dhe në Gentle- fakt gjëra të mira vinë nga Zelanda e Re. Ken Wright prophesied over Dhe us. Ken Wright ai profetizoi për mine. And I want to get the words right. He said, "The road ahead is not an easy one, Edhe ai tha, rruga përpara jush nuk është rrugë e lehtë, but as you walk it, you will not crumble. por ndërsa do të ecni nuk do të pengoheni, nuk You do të will bini not break." dhe ju nuk do të thyeni. And then he said, "What are you two up to anyway?" Edhe ai pasaj na pyeti, ku po shkoni ju të dyja? And we told him our plan that was to be traveling into Albania, and he understood why he had received that word from the Lord, that we Then were it- to be strong. Dhe ne i treguam atij për gjithë planet tona, për rrugën që ne po merrnim për në Shqipëri, dhe ai e kuptoi se pse kishte marrë këtë fjalë, dhe kuptuam që fjala që Zoti po thoshte ishte duhet të ishim të forta. Lauren Cunningham also prayed for us. Lauren Cunningham gjithashtu u lut për ne. And he said, because of your going into Albania, Dhe ai tha, për shkak se ju po shkoni në Shqipëri, I believe that there will be a release of God in that land. unë besoj që do të jetë një çlirim nga Perëndia në atë tokë. So in July 1973, Kështu në korrik të 1973-shit, how many of you were born after 1973? sa nga ju janë lindur pas 1973-shit? You were resting in your mother's womb, or you weren't even a thought in your mother's womb. Do shta ju ishit akoma në barkun e mamit tuaj, ose akoma ju nuk ishit asnjë mendim në mendjen e mamit tuaj. We flew to Dubrovnik, Në atë kohë, ne fluturuam morëm avionin për në Dubrovnik, and that is just over the other side. It's old Yugoslavia. We flew there and we spent the night there. në atë kohë ishte pjesë e ish Jugosllavisë, ne fluturuam atje dhe qëndruam atje për Because natën. the next day we were to drive into Albania. Sepse ditën tjetër duhet që të merrnim autobusin për të udhëtuar që andej për në Shqipëri. Now, at that time, Albania was surrounded by barbed wire and electric fences. Në atë kohë, Shqipëria ishte e rrethuar nga gardhe elektrik. And the sea had mines. Edhe gjithashtu kishte edhe mina përreth në gjithë kufirin. And that was not to stop people coming in. Ajo nuk ishte, kjo gjë nuk ishte që të ndalonte njerëzit të hynin brenda, That was to stop people going out. po ishte që të ndalonte njerëzit shqiptar Because të it was a dilnin very jashtë vendit. protected society under a regime that was very evil and harsh, Enver Hoxha, Dhe kjo ishte sepse vendi në atë kohë ishte në një regjim shumë të egër Who- që ishte nën Enver Hoxhën, he was the first person to ever declare that a nation was an atheistic nation i in cili ishte 1968. personi i parë që shpalli që Shqipëria është një vend ateist në 1967. Of course, we didn't believe that, right? Sigurisht që ne nuk e besuam këtë gjë. The next morning, we got up early to pray in Yugoslavia still. Ditën tjetër në mëngjes, ne u ngritëm dhe ishim akoma në ish Jugosllavin We had God search our hearts to make sure we were clean before Him. dhe ne kërkuam zemrat, hetuam zemrat tona para Perëndisë, We- të siguroheshim që kishim zemra të para. We put të on the whole pastra, armor of God, edhe vendosëm atë armaturën e Perëndisë, breastplate of righteousness, truth. pikërisht atë të drejtësisë, brezin e We së wanted- vërtetës, We knew that we were going into a very risky situation. sepse ne e dinim që ne po shkonim në një situatë shumë të rrezikshme. But we were used to saying things like, oh, praise God, praise the Lord, oh, God is so good. Në jetën tonë të përditshme na ishte bërë zakon të thoshim lavdi Perëndis, o sa mirë. And we knew we couldn't say that in the country. Mirë po e dinim që këto gjëra s'mund t'i thoshim në këtë vend, se ndryshe So we decided to, whenever anything really jazzed us, ne vendosëm që sa herë që kjo fjalë donte të dilte nga goja we would jonë, say it's marvelous ne do thoshim është e mrekullueshme. in our best British accent. Me atë me shqiptimin ton më të mirë anglez. Well, we came in by bus. Pra erdhëm me autobus They searched pretty thoroughly. dhe ata na kërkuan shumë mirë, kishin na bënë kontroll të detajuar. Some had to change their clothes because they were too bourgeoisie. Madje disave u kërkua që të ndryshonin rrobat e tyre sepse ishin shumë moderne rrobat që kishin veshur. And me shumë remember, we're stil. part of a French group who know how to dress. Edhe imagjinoni që unë mendoja që unë isha pjesë e një grupi francez të cilët dinin si të visheshin. And then the barber appeared, Edhe më pastaj berberi u shfaq, and he had a basin in his hand, edhe ai kishte edhe një lege në duart e tija, and he put it on the heads of most of the Frenchmen and cut their hair all the way around it. dhe ai e vuri atë legenin mbi kokën e shumicës së atyre burrave francez dhe filloi të priste flokun e tyre nga të gjitha anët, që të ishte i njëjti stil dhe i njëjta mas. We had
something very precious in our suitcases. Ne kishim diçka shumë të çmuar në valigjet tona. Rather, no, not in our suitcases. We carried them in on ourselves. Edhe ne I mbanim gjithkohës me vete ato. Evey talked about the armor of God. Well, we had on the breastplate of righteousness. Edhe ashtu siç flasim tamam për atë armaturën e Perëndis, ne kishim vënë parzmorën e drejtësisë. Because we had little booklets, the Gospels of John in Albanian, Sepse ne kishim libra të vegjël të Ungjillit të Gjonit në gjuhën shqipe. and another wonderful little book entitled The Way of Salvation in Albanian. Dhe gjithashtu po në gjuhën shqipe kishim një libër tjetër të vogël që quhej Rruga e Shpëtimit. And we found we could fit some in our shoes, Dhe ne menduam që disa prej tyre I futëm në këpucët tona, we had the belt of truth, etc. dhe disa I futëm këtu te brezi, edhe në ca vende të tjera thot. Që s'do t'i thoj se ku. E kuptoni vetë ju. And so as the bus began to drive into Albania, we looked at each other and said, marvelous. Dhe ndërsa autobusi filloi të hynte në Shqipëri, ne pam njëra tjetrën e tham, e mrekullueshme. Kuptoni vetë ju, se çfarë do të thoshte. And so the bus took us here to Durrës. Dhe autobusi na solli këtu në Durrës. Would you like to know how many hotels there were in Durrës? Doni të dini se sa hotele ishin atëre në Durrës? 4. 4 vetëm. It was very different then. Ishte komplet ndryshe. And for the first few days, we traveled to Tirana, of course, Dhe për ditët e para, ato ditë e para kuptohet që na çuan në Tiranë, and we looked at Durrës. edhe gjithashtu na çuan në për qytetin e Durrësit. And then one night, when there was nothing planned, Edhe we got into a bus and we went into town. Dhe pastaj një natë, kur asnjë gjë nuk ishte planifikuar nga agjencia e udhëtimit, ne hipëm në autobus dhe vajtëm në qytet. And we had learned to leave behind these little booklets. Edhe ne në fakt kishim si qëllim që kudo që do shkonim, ne do të linim këto broshurat e vogla që kishim me vete. It was summer, there wasn't going to be any rain, Ishte verë edhe nuk parashikoi të binte shi, so we left it on top of a wall on a park bench that we'd been sitting on. kështu që ne I lam ato kudo, për shembull poshtë karrikës ku ne ishim ulur tek autobusi dhe kudo që ne shkonim. But by night, it was much easier to leave it behind. Mirë po, kur ishte natë, ishte më e lehtë që të mund t'i shpërndaje gjërat. And we walked and we walked, Edhe ne ecëm dhe ecëm and we were thirsty, dhe ishim të etura, so we found a little place that looked really authentically Albanian, dhe gjetëm aty një vend të vogël që dukej tamam tipik shqiptar. in a garden with music. Edhe me një kopsht edhe me muzikë, And the waiter came to us and we thought, what do we ask for? edhe kamarieri erdhi aty dhe ne po mendonim çfarë do pyesim tani, çfarë do I kërkojmë. And I found myself saying, a lemonade? Dhe unë pa pritur dëgjova veten time që të fliste të thoshte limonad, të And lutem. he said, yes, yes, and off he went. Dhe ai tha, po, ka. And he came back with glasses of dark brown liquid. Edhe ai u kthye me gota që kishin brenda një leng shumë të errët. But we were thirsty Por ne prap ishim të etura. and we drank it. Edhe e pim. And it was delicious. Edhe ishte I mrekullueshëm. But I hardly made it back to the hotel. Mirë po për shkak se ishte alkolik, me zi u ktheva prap në hotel, thot. Nga që I merresh I kemë. How do you follow that? Si jeni deri këtu, thot. So the next morning, Pra mëngjesin tjetër, we had a plan to go down to Pogradets, Elbasan, and down to the southern part of the country. ishte planifikuar nga agjencia që duhet shkonim në Pogrades, në Elbasan dhe pastaj në pjesën jugore të vendit. I dived out of bed. Edhe unë u ngrita nga krevati Well, Reona, we're going off today. dhe I thash, hajde Reona, do t'ikim sot. Said, not me. Dhe ajo tha, jo unë, tha. She Ishte akoma she had pirë. been sick all night long. Sepse kishte qenë sëmur gjatë gjithë natës për shkak të pijes që kishte pirë. So what were we to do? Pra çfarë do të bënim tani? So Evey says, well, we decided I was still to go. Dhe prap ne vendosëm që unë do të vazhdoja të shkoja. And regretfully, I left Reona behind, and off I went with my pockets stuffed, my armor on. Edhe prap, do më thënë, me shumë keqardhje lash Reonën vetëm aty në hotel, dhe unë nisa vetë, por kuptohet që kisha marrë gjithë armatimin nëpër xhepat e mi. And we had, at that time, a lot of Europeans wore clogs, wooden clogs, not really the Dutch ones, sorry, but, you know, some nice suede clogs, and we could put
pieces of literature in the shoes and slipped them out under bushes and in Edhe në atë kohë në factories. fakt ne kishim disa lloj këpucësh që ishin prej druri, dhe e di që nuk ishte të tilla në Holland, po në vende të tjera. Because Dhe you have- shumë kollaj mund të vishi ato dhe mund të fusje letrat, broshurat atje, dhe ishte shumë kollaj për të rishqitur ato nga këmbët dhe për t'i lënë nëpër ferrat apo në anë të rrugës. That's a long one. Yeah. I've lost my train of thought now. Yeah, putting things in the bushes. You have to realize, and these brothers and sisters from Albania will realize if they were born before 1973, that we did not want to give a piece of literature to a person. It would endanger their life. Ju duhet të kuptoni dhe Everybody was watching everybody, nobody could trust anybody. Ju duhet të kuptoni dhe jam e sigurt që shqiptarët të cilën kanë lindur para atij viti e din fare mirë të gjë që ne nuk mund të jepnim broshurat në dorë njerëzve, sepse do I vendosnim jetën e tyre në rrezik, pasi secili shikonte njëri tjetrin dhe spiononin njëri You tjetrin. just needed to explain that because you must have wondered why aren't we just going and doing our mass evangelism or knocking on the door like in Norway? Dhe ne duhet ishim shumë të kujdesshëm, nuk mund ta jepnim thjesht në dorë njerëzve apo të shkonim deri më der të bënim ungjillizim siç kanë treguar ata për në Norvegji këtu. I stopped at one point in the bus when we saw young pioneers who were students who were going to become intellectual. They had to work for 1 or 2 months on the railway line going east from Tirana. Everybody had to do some physical work. Edhe ajo ne ndaluam në një moment kur pam një grup të rinj që ishin pioner, të cilët ishin të detyruar, ishte e kërkuar prej tyre që të punonin punë praktike quajë atëre, dhe ata po punonin në hekurudhën që kalonte nga Tirana në pjesën lindore të vendit, dhe I kishin të kërkuar që duhet të banin këta, pa të mbaronin shkollën e tyre për të qenë intelektual. I got out of the bus at where they were building the train tracks. Edhe unë dola nga autobusi në vendi ku ata po And ndërtonin the ato linjat students e came kurrëdor. running to me. Edhe studentët shqiptarë erdhën me vrap të You kurrë. Marxist? Edhe më thoshin ti je You marksiste? Leninist? Ti je leniniste? What are you? Çfarë je ti? I said, me, Jesus. Yes, Dhe unë I I thosha, love unë Jesus. Jezusi, unë e dua Jezusin. Well, I don't know who Jesus is. Dhe ata thoshin nuk e di kush është Jezusi. And I was disappointed, but we carried on Unë isha e the journey. zgënjur. And on the way back, we had an opportunity to be in that area again, and I was able to put more literature under the bushes. Unë isha e zgënjur, thot po prapë ne vazhdojmë udhëtimin, mirë po kur u kthyem sërish, atëherë unë mora masat që të kisha akoma më shumë broshura me vete dhe të lija sa më shumë broshura nëpër ferrat që ishin anës rrugës. Another opportunity for a short period of time, we were left free in a park. Edhe në një moment tjetër ishte për një kohë shumë të shkurtër ne u lam të lirë pa mbikëqyrje nga turistikët, nga agjencia turistike And në një park. an old Albanian lady came up to me and took my hand. Edhe një grua e vjetër shqiptare erdhi tek unë dhe më mbajti dorën time. And she spoke to me. Edhe filloi të më flasi And in a language I haven't learned, në një gjuhë që unë nuk e dija, I spoke back. e unë u ktheva përgjigje asaj. And then she spoke back to me. Dhe ajo përsëri më foli So diçka. I opened my mouth and I spoke. Unë hapa gjuhën time, gojën time dhe prapë unë fola në një gjuhë që The unë nuk e Holy dija. Spirit was there. Fryma e Shenjtë ishte atje që po më drejtonte. And I had trusted the Lord that He would open our mouths and speak in tongues if God would translate. Dhe unë thjesht I besova Perëndis që unë do të hapja gojën time, do të flisja qoftë edhe në gjuhë të panjohura dhe Perëndia do të bënte përkthimin me atë grua. Hand on to Reona. Well, I was feeling very sorry for myself in bed Edhe të them të drejtën, unë po ndihesha shumë keq me veten time, duke qenë e shtrirë në krevat. because we'd been told that the beauty was in the south, the history was in the south. Sepse neve na ishte thënë që gjithë bukuria e vendit dhe historia e këtij kombi ishte në jug të Shqipërisë. And I had said to Evey, tell the hotel I can't eat anything, I don't need any food. Edhe unë I thash Ivit, të lutemi thuaj atyre të hotelit që unë nuk mund të ha dot asnjë gjë, asnjë lloj ushqimi. But Albanians are very hospitable. Por shqiptarët janë shumë mikpritës. 11 o'clock in the morning, there's a knock on my door, Në 11 në mëngjes ishte një trokitje në derë. and I say, come in. Dhe unë I thash, eja. And in comes a woman with a tray of food. Dhe aty vjen një grua bashkë me një tabaka me ushqim. And she puts it down by my bed. E vendos aty në anë të krevatit tim. And I look up to say thank you. Unë e shikoj atë dhe I them faleminderit. And I realize I'm looking into the face of the woman I had seen in prayer Mirë, por- 3 years before. Në momentin që e shikoj në fytyrë, kuptoj që ajo ishte pikërisht fytyra e gruas që unë kisha parë në vizion 2 vjet më përpara.
And I was too moved to know what to say, so I said nothing, and she went out. Unë nuk mund të thosha asnjë gjë, dhe ajo doli që aty, sepse isha e çuditur nga ajo që pash. So I said, God, you're going to have to bring her back. Edhe I thash, o Zot, po sille prap, se humba rastin tim. Just before supper time, another knock at the door. Dhe pikërisht vetëm pak përpara vaktit të mbrëmjes, një trokitje tjetër u dëgjua në derë. Another tray of food. Edhe ishte prap një tabakat tjetër me ushqim, And she did a strange thing. She sat on my bed. edhe ajo bëri diçka të çuditshme. Ajo ul në krevatin She tim. took both of my hands in hers, I mori të dyja duart e saj në duart e mia në duart e saj, and she just waited for me to say something. dhe ajo priti për mua që unë t'i thosha diçka. By now, I knew what I needed to say. Dhe në atë moment, në fakt, unë e dija tashmë se çfarë duhet I thoja. I said, Marx, Lenin, no. I thash, Marksi, Lenini, jo. Jesus, yes. Jezusi, po. Oh, she started to weep. Dhe ajo filloi me një herë të qante. She opened her black uniform, the button at the top, Ajo hapi atë pullën e sipërme të uniformës së saj të zezë, and showed me that round her neck she was wearing a cross. dhe më tregoi që në qafë kishte të vënë një kryq, që e mbante të fshehur. The daughter, God is not dead. she was the daughter of a quite famous Orthodox priest. Ajo in this ishte land. vajza e një prifti ortodoks shumë të shquar, shumë të njohur, mirë njohur në Shqipëri. So I gave her a copy of the Gospel of John. Pra unë I dash asaj një kopje të Ungjillit të Gjonit, That made her weep all the more. dhe që në fakt e bëri atë të qante akoma më shumë. You may not know that Christians were made to burn their Bibles and Muslims their Qurans. Ju ndoshta nuk e dini, por në atë kohë të krishterët u detyruan që të digjnin Biblat e tyre dhe muslimanët të digjnin Kuranët e tyre. And they were told in 67 that if a Bible, or if a holy book of any sort was found in their house, they would be shot on the spot. Dhe atyre u tha, në 1967, nëse do të gjendej ndonjë libër fetar, ndonjë Bibël apo Kuran çdo lloj gjëje, ata do të vriteshin menjëherë dhe familja e tyre. About 10 o'clock at night, there's another knock on the door. Rreth orës 10 në mbrëmje ishte prap një trokitje tjetër në derën time. And I think it's Stephanie, so I say, come in. Dhe unë mendova që ishte prap ajo dhe thash eja. But it's an angry man. Por në fakt në derë u shfaq një burr I zemëruar. And he tells me I must get out of bed and go with him. Dhe ai më thot mua, ti duhet të ngrihesh nga krevati dhe të vish me mua. I said, I am ill. Dhe I thash jam e smur. He said, get dressed and come with me. Dhe ai më tha, vishu dhe eja me mua. So I followed him to a room where there were already 7 men. Dhe unë ndoq atë dhe vajtëm në një dhomë ku ishin 7 burra aty And in prezent. front of them was a little red book entitled The Way of Salvation. Edhe në dorën e tyre ishte një libër I vogël, pikërisht ishte libri Rruga e shpëtimit, që unë kisha dhënë. So the interpreter said, have you seen this? Edhe përkthyesi aty tha, a e ke parë këtë broshurën, këtë librin? I said, I'm not sure that I've seen that exact book, but I've seen one like it. I thash, nuk jam e sigurt nëse kam parë eksaktësisht këtë librin që ti ke në dorë, po kam parë libra të tillë në jetën time. It's still a little mystery where it came from. It's obviously one that we left behind somewhere. Akoma është mister se si ata e gjetën atë libër, me siguri do këtë qenë një nga broshurat që ne kemi dhënë gjatë rrugës. Now, I summarized what took about 4 or 5 hours. Unë tani tha kështu për pak sekonda atë që ndodhi në fakt për 4-5 orë. Në Do you pyetjen have e a ta. father? Më pyesin, a ke baba? No, he's dead. Jo, I thash ka vdekur. Do you have a mother? A ke mama, më thanë? Yes. I thash po. Do you have a brother? A ke vlla? Yes. Po. Do you have a sister? A Yes. ke motër? Po. Where are they? Ku I ke ata? They're all in New Zealand. Janë të gjithë në Zelandën e Re. You will never see them again. Më thanë, kur s'ke për t'i parë me ata? You're a traitor to the glorious People's Republic of Albania. Sepse ti je tradhtare e njerëzve të lavdishëm të Republikës së Shqipërisë. And traitors we shoot. Edhe tradhtarët ne I vrasim. We will take you back to your room, Ne do të çojmë tani ty pas në dhomën tënde, and at 9 o'clock tomorrow morning we will come and shoot you. edhe nesër në mëngjes në orën 9 do të marrim për të vrarë. They first of all ransacked the room trying to find more literature, Ata erdhën në dhomën time dhe u përpoqën të gjenin më shumë literatura. but Evey had taken almost all of it with her. Mirë po Evey I kishte marrë pothuajse të gjitha ato me vete. So I lay down and I said, Lord, I think I need to sleep for whatever is ahead tomorrow. Kështu që unë u shtrita në krevat dhe thash Zot, të paktën të flej gjumë sot, çfarë lloj gjë do të ndodhi nesër. I've already told you we're not the brave type, Edhe unë u thash që ne nuk ishim ata tipat shumë kurajoz në fakt. but you need to realize that when you, in obedience to God, you are in exceptional circumstances.
Por ju duhet të kuptoni që kur ti je në bindjen e Perëndisë, duke ecur në bindjen e Tij, edhe në rrethana të jashtëzakonshme, The grace of God is available in amazing measure. hiri i Perëndisë është aty i disponueshëm për ty në një masë të pamatshme. Do you know what my interpreter said in that interrogation? E dini se çfarë tha ai përkthyesi gjatë kohës së marrjes në pyetje të hetuesve? We will keep you here until you break. Ne do të mbajmë ty këtu derisa të thyejmë, pra të dorëzohesh ti dhe të flasësh. What do you think I remembered? Çfarë mendoni se unë mbaja mend? The words of the New Zealand prophet. Ishin fjalët e profetit nga Zelanda e Re që unë mbaja mend. You will not crumble, you will not break. Që ti nuk do të thyesh, ti nuk do të rrëzohesh. And the only way I can describe it, it's like being in a bubble of God's love. You can't be afraid, even if you wanted to. Edhe ajo që unë do ta përshkroja është që mënyra si ti ndihesh është tamam si në një fluckë të madhe që është plot me dashurinë e Perëndisë dhe ti je brenda saj që edhe nëse do doje mos ta ndjeje dhe të dorëzohesh, nuk mundesh sepse je e ndjen atë dashuri. And I kept hearing God say inside of me, Dhe unë vazhdoja të dëgjoja zërin e Perëndisë brenda meja. you're not in the hands of the Albanian secret police. Ti nuk je në duart e policisë sekrete shqiptare. You gave your life to me and I'm holding you. Ti ma dhe jetën tënde mua dhe unë jam duke e mbajtur atë në dorën time. Hallelujah. Okay, I came back from my fun time in the other part of the country by myself. Unë nuk theva nga ajo koha ime e qefit nëse e themi kështu në pjesën tjetër të vendit. I wasn't feeling sorry for myself, Edhe unë nuk po ndjesha keq për veten time, isha mirë, isha unlike kalon Reona mirë. when she was so sick. Por unë ndjesha keq vetëm për Fionën, atë Reonën që ishte e smur. I was just so excited. I wanted to tell Reona what had happened in the other part of the country. Edhe isha kaq nga zëllyer dhe mezi prisja të shkoj dhe t'i tregoja Reonës se çfarë ndodhi në pjesën So- tjetër të vendit. I go walking down this long corridor in the hotel. Kështu që unë isha duke ecur në The Betrinti, the Hotel Betrinti. Unë isha duke ecur në Still këtë up korridor kaq të gjatë të këtij hotelit që quhej Hotel Butrinti, And then two men were coming towards me. edhe dy burra po vinin drejt meja. And I thought it's really impolite. They're not getting out of my way. Edhe unë mendova është shumë e pasjellshme nga ana e tyre që janë përpara meje dhe nuk po më hapin Well, rrugën. one of them was our tour guide who I'd got to, in French you can say tu when you're familiar with someone rather than vous, those who know a little French, who are educated here, the French. Yeah. Edhe një prej atyre burrave ishte ai drejtuesi turistik. We were Mirë on po, those kind of familiar terms. It's a more friendly term with the person. Dhe because bashkë we'd me been atë with për him. shkak të marrëdhënieve që ne kishim krijuar, zakonisht ne flisnim me një ton familjar, miqësor. Because in case you forgot, we were all with a total French group. Sepse nëse e keni haruar për këtë moment, ne ishim të gjithë së bashku me atë grupin socialist të atyre So francezëve. he said to me, Miss Muggleton, Mirë what po, have you done? ai pa pritur më drejtuar dhe më tha, zonja Muggleton, çfarë keni bërë? You've committed a crime. Ju keni bërë një krim. You have committed a crime against the glorious People's Republic of Albania. Ju keni bërë një krim për kundrejt popullit të lavdishëm të Republikës What së have I done? Shqipërisë. Have I gone running or something? Edhe unë po mendoja, çka kam bërë? Kam bredhur gjë me vrap apo çka kam bërë? And he took me to a room where I also was interrogated. Edhe ai më mori mua dhe më çoi në një dhomë ku gjithashtu u mora në pyetje nga hetuesia. They had very important questions like, what did Miss Reona do for a Ata living? kishin pyetje shumë të rëndësishme për mua, si për shembull, çfarë bëri zonja Reon? I said, she's a teacher. Dhe unë i thash, ajo është mësuese. Unfortunately, she had already replied to say she was a secretary. Po fatkeqësisht, kur ata e kishin pyetur, ata ishte përgjigjur dhe kishte thënë unë jam sekretare, kishte thënë ajo. And then they said, where did you get the literature from? Dhe ata pasaj më pyetën mua, ku i gjete ato literaturat? I said, we got it from England. Dhe unë i thash, ne i morëm në Angli. Unfortunately, she had said she got it from Holland. Po fatkeqësisht ajo kishte ne kishim marrë nga Hollanda. So I can see now, where did you first meet Miss Reona? Dhe pasaj ata pyetën, ku takove për herë të parë me zonjën I Reona? said, Afghanistan. Unë i thash në Afganistan. And she had said Ethiopia. Dhe ajo kishte thënë në Etiopi. So Ne tu e si kjo gjë. all those things were true. The literature had been in both England and in Holland. Të gjitha këto gjërat ishin të vërteta në fakt, se edhe literatura kishte qenë edhe në Hollandë edhe në Angli. We kishim had marrë been nga dy together anët. in the other two countries. Dhe ne të dyja kishim qenë edhe në Etiopi, edhe në vendin tjetër, në So Afganistan. it wasn't after very long that they waved the paper at me like this.
Pas një kohë të gjatë pyetjesh, ata morën edhe filluan të He mi said, tunin "You're letrat telling separacione. lies. Dhe më thanë, ti po tregon gënjeshtra. Reona is telling the truth." Reona po thotë të vërtetën. So I said, "No, I live by telling 100% truth. That is one of our policies." Unë i thash, jo, unë jetoj duke thënë 100% të vërtetën, sepse kjo është një nga parimet tona. And, well, They brought you back to my room. yes. So after this time, they brought me back to Reona's room, which was wonderful. We thought we would probably be separated. Më pas, ata pas kësaj kohë pyetje, më çuan prapë në të njëjtën dhomë bashkë me Reonën, që ishte e mrekullueshme se unë mendoja që do na And ndanin. we were so happy to see each other. Ishim të lumtura të shikonim njëra But tjetrën. Reona says, Por Reona tha, "Shh," because the room had been bugged sepse with a në listening dhomë device. kishin vënë ato mikrofona ose kamera. So we talked about what had happened, whispered what had Kështu që happened. ne përshpëritëm me njëra tjetrën duke treguar çfarë kishte ndodhur. And we got on our knees Edhe ram në gjurin tan pastaj and we said to the Lord, if you will have more glory out of our death than our thamë- life, then so be it, take our lives. I tham Zotit, Zot, nëse ti do të marrësh më shumë lavdi me vdekjen tonë se sa me jetën tonë, Zoti jemi gati, merri jetën tonë. It's really important we lay down our lives for the Lord, whether we're alive or not. Është e rëndësishme për ne që t'ia dorëzojmë jetën tonë Perëndis, edhe nëse do të jemi gjallë ose nuk do të jemi. So we were prepared to pay the consequences. Pra ne u bëm gati për të paguar pasojat. But as you see, God was good and there's a follow on to the Pra story. siç e shikoni, Perëndia ishte i mirë dhe ne jemi akoma këtu, por do të vazhdojmë me historinë. So they woke us very early in the morning and they said, "We're going to publicly humiliate you in front of your tour group." Ata na zgjuan e të nesme në mëngjes shumë herët dhe na thanë që ne do t'ju trupërojmë juve publikisht përpara grupit tuaj turistik që That keni was a ardhur. fabulous opportunity. Dhe kjo ishte një mundësi e mrekullueshme për ne. You take over. Yes. So we are sitting in this room with our interrogators, Pra aty ne jemi ulur në këtë dhomë së bashku me këta hetuesit tanë. and our French tour group who were very upset because they were supposed to do another tour that morning, but it was cancelled because of us. Edhe ai grupi ynë turistik me këta socialistët francezë, të cilët ishin shumë të zemëruar me ne, sepse ato mëngjes duhet të bënin një rrugë tjetër turistike, por që isha anulluar për shkakun tonë. They start the proceedings by saying that 2 people have been criminals in this glorious People's Republic of Albania. Dhe ata filluan fjalin duke thënë që këta dy njerëz janë kriminalë dhe kanë bërë krim ndaj popullit të lavdishëm të Republikës së Shqipërisë. They have brought forbidden literature into this country. Dhe ato kanë sjell literaturë të ndaluar në këtë vend. And will those 2 people stand up, please? Edhe ata thanë, a mund të ngrihen në këmbë këta dy njerëz? So we stood up and there's a gasp. Edhe ne u ngritëm edhe me një herë aty kishte një reagim. And our beloved French friend said, "What is this?" What a word. Dhe ata miq tanë të dashur francez tanë u përpoqën të flisin anglisht. Çfarë është kjo? And we showed them what the people showed them the way of salvation in the Gospel of John. Edhe ata njerëzit hetuesit aty i treguan atyre broshurën e Ungjillit të Gjonit dhe gjithashtu rrugën e shpëtimit, dy And broshurat. our dear French friends stood up and they said, "What is wrong with the Bible?" Edhe ata francezët, miq tanë francezë u ngritën dhe thanë, These were "Çfarë është gabi me Biblën?" the young socialists, but they stood up for us. Ata ishin të rinj socialist, po ama ata u ngritën dhe qëndruan aty për ne. And there became quite a commotion in the room. Edhe u bë vërtet shumë emocionale në dhomë. And we were gently led out. Edhe ne me shumë butësi u nxorëm jashtë. And everybody else was left to discuss. Edhe të gjithë pastaj të tjerë u lanë që të diskutonin midis tyre. We went to our rooms to pack our bags Vajtëm në dhomat tona për të paketuar ato valixhet tona, because we had been told that we were going to be driven to the border. sepse na u tha që do të na merrnin me makinë, na çonin dhe të na linin në kufi. The Hani Hotit on the way, the same border we came in on and where the boys Do got na their linin tek haircut. Hani Hotit i njëjti kufim në të cilin e hym. So it was long. I don't want to take too long, but there was lots of things happen on that journey. But we were dropped at the border of Yugoslavia, and back then there was quite a long, several kilometers of no man's land. Didn't belong to anybody. Ndodhen shumë gjëra gjatë atij udhëtimi, por ajo vendi kur ata na ndaluan ishte në kufi dhe në fakt kufiri midis Shqipërisë dhe ish Jugosllavisë atëre kishte disa kilometra të tëra të cilat nuk I përkisin askujt. So they dropped us on the Albanian side. Pra ata na lanë neve në anën shqiptare të kufirit And said, now you can walk to Switzerland.
Dhe na thanë tani mund të ecni deri në Zvicër. Rrugë e gjatë ishte në fakt. Take over? Yeah. Well, we started walking. Dhe ne filluam të ecnim. And it's July, and Dhe it's ishte hot. korik, dhe ishte vap. And we stopped thinking, what can we throw out of our suitcases to make them lighter? We each had a case. Dhe ne filluam të mendonim ç'a mund të hidhnim nga valizhat tona që t'i bënim më të lehta. And Evey said, I hear a car. Edhe Ivi tha, unë dëgjoj një zhurmë makine. I said, Evey, cars have not driven on this road for many years. Dhe I thash Ivi, makinat nuk kanë ecur në këtë rrugë për shumë vite. Only trucks carrying out tomatoes and cucumbers to France. Vetëm kamionët që mbajnë sallator apo që mbajnë domate. Round the bend came a car. Dhe në fakt, aty u shfaq një makinë. And the man got out and he looked at us and he said, taxi? Ai na pa ne dhe tha, taksi? And all I could think of was that I didn't have any money. So I said, no dinar. Dhe ajo që unë mendova ishte ne s'kishim asnjë lek, asnjë para me vete dhe I thash, s'kemi dinar. And he did a strange thing. He turned around and went back and I was so disappointed. Ai bëri diçka shumë të çuditshme. Ai u kthye dhe kaloi përsëri pas. And then back again he came. Edhe unë u zgënjeva, mirë po pas pak u kthye përsëri. And he opened the back of his car, put our cases in, Hapi atë bagazhin e makinës dhe futi valizhet tona brenda. opened the back door and we got in. Hapi derën e pasme të makinës dhe ne hym brenda. And he drove us all the way to the Yugoslav border. Edhe na mori me makinë deri në kufirin Jugoslav. And the guards did not know what was happening. Edhe askush nuk e dinte se çfarë po ndodhte. So they gathered up peaches and chocolate and came out to meet us thinking we were very important people. Dhe rojet që ishin atje në kufi nuk e dinin çfarë po ndodhte, menduan se ne ishim njerëz të rëndësishëm, kështu që filluan të mblidhin çokoladë dhe pije sa më që të na mirëprisnin sa më mirë atje. And so we took a little time thanking them very much for these gifts. Kështu që ne morëm pak kohë duke I falendëruar ata për dhuratat që po na jepnin. And then I remembered the taxi driver. I wanted to thank him. Dhe pastaj unë kujtova për atë shoferin e taksisë dhe doja ta falenderoja. But he wasn't there and neither was his car. Po ai s'ishte me aty dhe as makina e tij. Angels don't wait around to be thanked. Edhe her pas here ëngjëjt janë përreth nesh dhe ne duhet jemi falendërues. Well, it's quite a long way up the coast of Yugoslavia, Ishte një rrugë e gjatë deri në bregdetin e like about Jugosllavisë. 1,000 kilometers. 1,000 kilometers. Ishte rreth 10.000 kilometra. I was always taught good girls don't hitchhike. Edhe mua zakonisht më ishte thënë që vajzat e mira nuk bëjnë autostop kështu në rrugë. So this was a new experience. Kjo ishte një eksperiencë e re për mua. Suitcase in hand, Në dorë kisha valizhen and we had many different vehicles took us, from tractors, from horse and cart, from buses. And edhe shumë makina të ndryshme dhe mënyra të ndryshme udhtimi ndaluan për ne, si për shembull kishte karroca me kuaj, kishte kamion, kishte traktor, kishte makina, autobusa që ndaluan për ne. And one, when we were getting quite close up to the Italian border, was a petrol tanker. Edhe në një moment kur po shkonim pranë kufirit italian, ishte një makinë që mbante naftën, transportonte Big naftën. truck. Ishte një kamion I madh. We thought, this is great, climbing up, we got a great view. Dhe tham, kjo që nga e mrekullueshme, mund të hipim aty lart dhe të shikojmë gjithë pamjen. Off into Italy we go. Edhe vemi në Itali. Well, about a kilometer from Italy, he decided he didn't want us to take us through the border. Mirë po, vetëm 1 kilometër larg nga Italia, papritur ai vendosi, nuk donte më të na çonte te kufiri. Because you have to realize border crossings back then were very difficult. Dhe ju duhet të kuptoni që kalimi kufirit në atë kohë ishte shumë I Especially vështirë, Yugoslavia was still communistic. sepse Jugosllavia ishte akoma vend komunist. Nobody wants to take a hitchhiker through a border. Edhe askush nuk You don't know dëshiron që what të they've bëj been up to. autostop për gjatë kufirit. So we got out and we were kind of disappointed thinking, Kështu që well, dolëm jashtë nga What is going kamioni to happen I now? tij dhe ishin të zgënjur duke menduar çfarë do it's ndodhi getting tani. night. Po bëhet natë, Nobody will want to pick us up. askush s'do që të na marrin net na transportojë. Wrong. Wrong. Ishte shumë gabim, shumë keq. A nice Mercedes pulled up. Kur ja, ishte një Mercedes shumë I bukur që ndaloi aty në krahun ton. And he said, get in. Dhe ai tha, "Heja, hyni." So we got in. Hym brenda. We put our passports on the seat, I vendosën pasaportat tona aty thinking, well, he's mbi brave picking us up. Edhe menduam ky është I guximshëm që na And- mori ne. Off he drove to the border. Edhe ai na gau makinën deri në kufi. And there was a lot of checks at the border, so there's cars lined up. Edhe kishte disa makina aty në radhë që prisnin te kufiri dhe kishte shumë kontrolle. This driver drove past that line,
ky shoferi past the border guards e anashkaloi komplet gjitha të radhën e makinave, and drove off to the Italian side. kaloi komplet ata policët aty te kufiri dhe kaloi direkt në anën italiane. Nobody waved him down to stop. Askush nuk I bëri ndonjë shenjë atij që të ndalonte. He kept on driving to Italy. Ai vazhdoi të ngiste makinën për në Itali. Another line of traffic. Dhe kishte prap pasaj një vijë, He drove past that line of traffic. kishte prap një radhë të gjatë trafiku, ai Didn't prap e show ka a përceu. passport. Atë e kaloi, Did not- anashkaloi radhën e trafikut dhe nuk tregoi pasaportën e tij. Didn't talk a word of anything. Nuk foli asnjë fjalë fare me kufirin atje. And took us to a bus stop. Dhe na çoi neve në një stacion autobusi. He pulled out Italian money, which we didn't have because we'd flown over Italy. Pastaj nxori para italiane që ne nuk He said- kishim fare. Bus to Trieste. Dhe na tha, merrini keni për autobusin në Trieste. And it was the right amount of money for the bus to Trieste. Edhe ishte shkruar tek parat autobus për Trieste. Yeah. So that's the second angel we met. Well, we met many, really. Dhe but ky those ishte are the two angjëlli i dytë driving që ne ones. takuam. The two who Ne could drive. takuam shumë, po le të themi nga ata që ishin shofer, ky ishte I dyti nga shoferët. And we just had enough money then to purchase a ticket from Trieste, the overnight train to Lausanne, where we were met by, I don't even remember who. No, Dhe ne kishim lek mjaftueshëm, somebody from the mission. ne Yeah. kishim lek mjaftueshëm vetëm për të bler biletën për të vajtur me tren nga Trieste në Lozan, atje ku do të na priste dikush, që nuk e mbaj mend se kush ishte në fakt thot, po dikush nga misioni jon. Before we conclude with some scriptures that were really meaningful, particularly to Evey, but to me also, the Përpara youngest, se ta përfundojmë, do doja që të lexonin disa shkrime që kishin shumë kuptim, qoftë për Ivin, qoftë për mua gjatë kësaj periudhe. the youngest member of our tour group was 17. Një antari më I ri I grupit ton turistik ishte 17 vjeç. She came from Paris. Ajo ishte nga Parisi. She'd already completed her first year of university doing Russian at the Sorbonne and Ajo- economics at the Sciences Po. Ajo kishte mbaruar vitin e saj të parë në universitet dhe po studionte për rusisht. She spoke 5 languages. She spoke 5 Ajo languages. fliste 5 gjuhë And she was there with her parents, who were a very odd couple. dhe ajo ishte atje së bashku me prindërit e saj që ishin një çift shumë I vjetër. And we felt sorry for her, and she spoke good English. Dhe ne na erdhi keq për atë, ajo fliste anglisht shumë të mirë. So we would say, come, we're going for a walk on the beach. Dhe ne I thoshim asaj herë pas here, ja me ne do shkojmë thjesht për xhiro në plazh. And we became like 2 big sisters to her. Edhe ne u bëm si 2 motra të mëdhaja për të. And the last thing we did before we left our Albanian hotel was put under her door the leks that we had left. Edhe gjëja e fundit që ne bëm përpara se të linim hotelin në Shqipëri ishte ne hodhëm poshtë derës së dhomës së saj lekët e fundit shqiptar që ne kishim. Just one correction to our story. They had said on the second day of interrogation, we will not shoot you, we will imprison you for life. Sepse në fakt edhe një shtesë tjetër në historinë tonë, në ditën e dytë e hetimeve që ata na bën, na thanë, ne nuk do t'ju vrasim me ju, por do t'ju fusim në burg për gjithë jetën tuaj. So when we got into the police car, we thought we were being driven to the prison, but instead they drove us all the way to the northern border and said, walk home. Yeah. Dhe në fakt, kur ata na morën me makinë dhe po na çonin drejt kufirit, ne menduam që ata do të na çonin në burg, por ata na çuan në kufi dhe na lanë atje. We hadn't been back in Switzerland very long before we got a letter from Hélène. Edhe ne nuk kishim qenë në Zvicër për një kohë të gjatë derisa ne arritëm të marrim një letër. She said, I was shocked to know that you were both Christians. Edhe kjo letër ishte pikërisht nga kjo vajzë e re. Ajo thoshte, unë isha shokuar të kuptoja që të dyja ju ishit të krishtera, And she said, I grew up in a Catholic country. sepse unë jam rritur në një vend katolik. I went to Catholic schools, Unë kam vajtur në shkolla katolike, but I am now a Marxist-Leninist. por tani unë jam marksiste leniniste. I have some questions I want you to answer. Dhe ajo tha, unë kam ca pyetje, shkruante në letrën e saj, kam ca pyetje që duat më përgjigjeni. Can you prove there is a God? A mund të provoni që ka Perëndi, ekziston Perëndia? How do you know the Bible is true? Nga e dini ju që Bibla është e vërtetë? If God is a God of love, then why do the innocent suffer? Nëse Perëndia është Perëndi I dashurisë, atëherë pse të pafajshmit vuajnë? We said, why don't you come over to Switzerland and be our guest and we'll answer those questions? Dhe ne I tham, pse nuk vjen në Zvicër, aty ku ne jemi dhe pas ti është mikja jonë aty dhe ne mund të përgjigjemi gjithë pyetjeve që ti ke. And so she came, Kështu që ajo erdhi tek ne. and we waited for her to ask those questions.
Edhe ne pritëm për atë që të bënte të gjitha pyetjet. She didn't. Ajo nuk bëri asnjë pyetje. But we knew we were to give her the best time we knew how to give her. Por ne e dinim që ne duhet t'i jepnim asaj kohën më të mirë të mundshme. And back to Paris she went, and we felt, have we failed? Edhe ajo shkoi përsëri pas në Paris dhe ne të dyja u ndjem a dështuam me të. And then came a letter. Dhe më pas një letër tjetër erdhi prej I saj. have found the one for whom my heart has searched for so long, and his name is Jesus. Duke thënë, un kam gjetur atë për të cilin zemra ime ka kërkuar për një kohë kaq të gjatë, dhe ai është Jezusi. Within just a short time, we were together in Poland because Polish was one of our languages. Edhe në një kohë shumë të shkurtër pas saj ne ishim së bashku në Poloni, pasi polonisht ishte një nga gjuhët që ajo fliste. And then a little later, we were in Russia together because her Russian was flawless. Dhe pas asaj vajtëm në Rusi. And we never dreamed that God could do something like that, just through our simple obedience to do what He'd asked us to Por do. ne kur nuk ishim ndëruar që Perëndia mund të bënte diçka të tillë, thjesht për shkak të një bindje të thjeshtë tonës. Those wonderful scriptures, And Evey. also just to say, she is now a pastor's wife in France. Edhe thjesht për t'ju treguar ju që tashmë ajo është gruaja e një pastori në Francë. I would just like to read a couple of verses. Do I mean, doja të there's lexoja disa vargje për ju. so many verses that strengthened us, really, but this is Luke 21, Ka disa vargje që në fakt na forcuan neve në atë kohë, por dua të lexoj vetëm pak. 12 to 15. Tek Luka 21 vargu 12 deri në 15. They will lay their hands on you and will persecute you, delivering you to the synagogues and prisons, bringing you before kings and governors for my name's sake. That was the top people from the Ministry of Interior who came out from Tirana. It will lead to an opportunity for your testimony. So make up your minds not to prepare beforehand to defend yourselves, for I will give you utterance and wisdom, which none of your opponents will be able to resist or refute. Por para të gjitha këtyre gjërave, do të vënë dorë mbi ju dhe do t'ju përndjekin, dhe do t'ju dorëzojnë në sinagoga e do t'ju futin në burg, dhe do t'ju nxjerrin përpara mbretërve dhe guvernatorëve për shkak të emrit tim. Por kjo do t'ju japë rastin që të dëshmoni, ta vini pranë në zemrën tuaj, që të mos mendoni më parë se si do të përgjigjeni për të mbrojtur, sepse unë do t'ju jap një gojë e një dituri të tillë, të cilën të gjithë kundërshtarët tuaj nuk do të jenë në gjendje ta kundërshtojnë ose t'i rezistojnë. And Psalm 32:7, you are my hiding place, you protect me from trouble, you surround me with songs of deliverance. Dhe pastaj është Psalmi 32 vargu 7 që thot: Ti e vendi im i strehimit, ti do të më ruash nga fatkeqësia, ti do të më rrethosh me këngë të çlirimi. I think that song must have at least 10 octaves. Unë mendoj që ky Can you imagine psalm këtu God duhet të jetë singing të songs paktën- of deliverance over të us? paktën 8 oktava. E imagjinoni Perëndin që këndon këngë çlirimi? It's awesome. And also, of course, in any event like this, Reona and I always say that he must increase, but we must decrease. Dhe kuptohet që në çdo moment ne unë dhe Reona thoshim, ai të rritet dhe ne të God zvoglohemi. took a small event and blessed it and multiplied it like the loaves and the fishes. Perëndia mori një ngjarje të vogël dhe shumë fishoi, ashtu si bukët dhe peshqet. And don't forget, we're very ordinary people. I got home and I shared a room with a Swiss girl and another nurse. Mos harroni që ne ishim thjesht njerëz dhe jemi thjesht njerëz të zakonshëm. A mouse came running into the room. Unë pasi u ktheva nga ky udhtim, vajta në dhomën I time. jumped on the bed. Edhe kur unë vajta atje një mik kaloi nëpër dhomën time dhe And u hodha me vrap e trembur mbi krevat. She said, Evey, I thought you've just been to Albania. Edhe shoqja ime dhomës më tha, Evi, unë mendova që ti sa kishe ardhur nga Shqipëria, që ishe e fortë, domethënë. I had grace for the time. That was all I Po, could po say. mora hir për atë kohë, prandaj s'kisha frikë. Tani kam frikë nga miu. We want to honor too the people who are here, at least 10 of you who came to this land when the land opened. I mean, we were 8 days on our tour, and you came and you pioneered and you have seen the transformation that the light has brought into this land that was in darkness. Ne duam në fakt dhe ne vërtet u nderojmë ata 10 njerëz që kanë ardhur në atë kohë këtu dhe kanë ndenjur më shumë se ne. Ne ishim vetëm 8 ditë këtu në atë udhtim, por ju keni dhënë jetën tuaj dhe keni parë këtë tokë të transformohen. But I also want you to be aware that thousands around the world prayed for this nation. Por gjithashtu dua që ju të jeni të vetëdijshëm që janë mijëra njerëz në përbot që janë lutur për këtë kom. I met people in the most unusual places Unë kam takuar në vendet nga më të pa dëgjuarët, who said, God placed this land of Albania on my heart.
që kanë thënë që Perëndia ka vendosur tokën e Shqipërisë në zemrën time. And you know, many have never had the privilege of putting their feet on Albanian soil. Dhe e dini shumë prej tyre nuk kanë pasur kur privilegjin që të vendosin këmbët e tyre në tokën shqiptare. That's a privilege that God has given to us, and we're very aware of that. Perëndia, ky është një privilegj që Perëndia na e ka dhënë të dyja neve, dhe ne jemi shumë të vetëdijshme për këtë gjë. I'm grateful that when I was still relatively young, Edhe unë jam shumë mirë njohur gjithashtu që isha e re në atë kohë, a dear man of God in my homeland edhe një djalë i ri në tokën time nga kombi said to Kurdi, me, Reona, is what you're living for worth dying for? dhe më tha, Reona, ajo për të cilën jeton, ja vlen që të vdesësh. I was an enthusiastic Christian, Unë isha një krishter shumë entuziaste, but I could never forget his challenge. por unë kur nuk mund të haroja sfidën e tij. And that is the challenge before all of us this evening. Kjo është sfida për të gjithë ne sot. Is what you're living for worth dying for? Ajo për të cilën po jeton, a ja vlen që të vdesësh për të? And if you can answer in the positive, yes, Lord, Dhe nëse ti mund të përgjigjesh në mënyrë pozitive të thuash po Zot, then I can promise you that ahead of you is a life of such fulfillment. unë ju premtoj që përpara jush është një jetë me plotësime. And there's just one other thing I want to say. Është dhe diçka tjetër që dua të them për ju. I long to see in Youth for the Mission that we focus our attention on what God is saying to us individually. Unë dua të shikoj të rinjt me një mision që fokusohet në dëgjimin e asaj se çfarë është duke dëgjuar çdo person në mënyrë individuale. For 25 years, the focus for me was Albania. Për 25 vjet, fokusi për mua ka qenë Shqipëria. For the most recent 20 years, it's been a North African nation. Edhe për 20 vitet e fundit në fakt kanë qenë vendet e Afrikës Veriore. Every bit as challenging as Albania. Edhe kuptohet që ata gjithashtu janë një sfidë ashtu si Shqipëria. But you know, these two nations have become like my nation. Por e dini, këto kombe janë bërë tamam si kombi im. They have such a place in my heart. Ata kanë një vend të veçantë në zemrën time. And if you're not careful, you'll look at the world and despair. Por nëse ti nuk je I kujdesshëm, ti shikon gjithë botën dhe ti e humbet atë që duhet And të that's marrësh. exactly what the enemy wants you to do. Edhe kjo është pikërisht ajo që armiku dëshiron që ti të bësh. But you need to say, God, where in the world do you want to touch my heart? Por ti duhet I thosh Perëndis, Zot, në cilin vend në botë ti do që të prekësh zemrën time? God wants to spread us out Sepse Perëndia do që të na shpërndajnë nëpër botë, so that those who've never heard will hear, tek ata që kur nuk kanë dëgjuar ungjillin, so that those who've never been taught will be taught. në mënyrë që ata që s'kan dëgjuar kur të dëgjojnë dhe ata që s'janë mësuar të mësohen. Thank you for listening for so long. Faleminderit që patët durimin të dëgjonit për To kaq kohë. God be the glory. Perëndisi qoftë lavdia.